Se për këtë gjashdrit të shëvalit, në shumë ulema kanë thonë që janë në sënët me a dhe kanë marë shumë argumente. Për pasë hanefive dhe malikive, ata thujnë nuk janë sënët me a gjiru. Këtë gjashdrit të shëvalit. Më gjithat e me a nuk ka gjatë keqe. Por, rani, rani është me a gjiru në e Ramazani që i ke bërqë. Rani është me a Këtu, rënë ishtë me në Pastaj, më përmë të vëtë kohë, hajë plëtsëm të E të shëvalit, më falë. Nuk e mësë harru, se disa olemat kanë thonë, gjash ditit të shëvalit, nuk janë në vendin e duhur, hajë plëtsëmujnë Ramazan. E që motrat të cilat, e, e kanë ditit të veta dhe prishin gjatë Ramazanet, e kanë Ramazanet më

Kjo do të plotësoj Ramazanin, tani më xhiru. Kështu kan thon. Megjithse, megjithse ë bëria kaza e ditëve të Ramazanit nuk është kërkon nuk shkruan dhe as kush nuk ka thon që është e menjëhershme obligative pas Ramazanit. Por ka hapësir deri viti të Ramazanit madje edhe pas Ramazanit tjetër ka hapsir. Dhe këtë vërtët të në hadithi ashes, radiallahu anha, e cila thot. ditët e mija që në mbetëshin pa e gjëru në Ramazan, nuk mund dhe me i kompenzue dhejre e shaban. Nuk mund dhe me i kompenzue, me i bukaza, dhejre në shaban. Shaban i kura në stantë Ramazanit. Në mujë para Ramazanit. I ka ka ditë këta, se Aisha për ishtynë. Andaj, po të ishtë obligime njëherë, do të kështë të thonë asha se nuk bënë kështu, do të përkëm për nëzohë. tjetër, gjatë të kësaj për ju dhe, mujore për i bje, Aisha radiallahu anha, është shumë legjike që ka gjëru në file, arafatën e ashurët e dhe tjera, në i tha, në i tajtën 30 barat mujtët e tjera, është të që më ndaj, Sot e dilme si miri, nëse është shumë për motrën, me a gjiru gjash ditë, falë, me, me a gjiru ditët kaza, pas të i shëvalin, gjash dyt, ditët e shëvalit, nëse i bëhën shumë, është rëndë për ta, se bëjë gati gjusë muji, së prishpun po milan, ditët që ka kaza për magon, së ka behan, insha Allah ta ala.